Përshëndetje miq të vegjël të gjitha moshave. Unë jam Blerina dhe ky është emisioni më i ri televiziv për ju. Do të quhet Tips dhe jam e bindur që në një kohë fare të shkurtër do të bëhet emisioni juaj preferuar. A e dini pse? Sepse ne kemi menduar për ju. Kemi mbledhur bashk të gjithë artistët dhe ekspertët më të mirë të gjitha fushave. Ata do të na mësojnë shumë gjëra të reja duke u argëtuar. Do të na mësojnë për shembull se si të dekorojmë ambientet dhe veshjet tona. Ekspertët dhe artistët tan do të na mësojnë të hedhim hapat e para të baletit, të vizatojmë personazhe të filmave vizatimor. Me ta do të mësojmë të bëjmë eksperimente shkencore, të bëjmë numra magjie, do të bëjmë shumë gjëra të jashtëzakonshme. Sigurisht, jo të gjitha për një herë, apo jo. Keni dhe ju nevojë për kohën tuaj dhe t'i merrni gjërat dal nga dal shtruar hap pas hapi. Kështu që unë them, të mos humbim kohë me fjalë, po të shkojmë me një herë të njohim 5 ekspertët e emisionit të sotëm. I pari quhet Ermal. Ermali është një karakter designer. Ai do të na mësojë se si të krijojmë personazhe të filmave vizatimor. Nuk duhet të trembeni dhe të keni droje për asgjë. E di që e thën kështu ngjan pak e çuditshme. Ju që ndoshta nuk keni prekur asnjëherë një lapës me dorë dhe nuk keni vizatuar asnjëherë asgjë. Mos u shqetësoni. Ermali do t'na shpjegoj gjithçka hap pas hapi. Mjafton që ju të bëni durim dhe të keni dëshirën e mirë për të mësuar. Do të shkojmë pastaj në studion e Albinës. Albina është duararta e emisionit ton. Ajo në studion e saj ka gjithmonë një sër fleta shumë ngjyrshe, fleta pundore nga ato që dhe ju keni në shtëpitë tuaja. Gërshëra, ngjitës, gjithçka që keni në tavolinat tuaja të punës. Me Albinën do të mësojmë të dekorojmë ambientet tona, të dekorojmë veshjet tona dhe pse jo, edhe të krijojmë lodrat tona ne vetë me forcat tona. Kemi pastaj ekspertin e festave. Jam e bindur që të gjithë ju keni qenë për ato partit tuaja të ditëlindjeve. Keni parë ato tullumbacat plot me ngjyra që kryojnë forma nga më të çuditshmet. E pra, eksperti unë i festave do të na shpjegoj çdo mister lidhur me këto forma të çuditshme që kryojnë tullumbacet. Kemi një rubrik shumë interesante më pas, që ndoshta do t'i dedikohet pak më tepër vajzave. Dua t'ju zbuloj edhe një sekret. Kur kam qenë e vogël kam dashur gjithmonë të bëhem balerin. Por mami im nuk më çoi asnjëherë në një kurs baleti. Duke menduar këtë, mendova, pse të mos thras Adën, profesoreshën tonë të baletit, së bashku me Aulonën, nxënësen e saj, të cilat të dyja bashkë të na mësojnë hapat e para të baletit. Të gjitha ju mjekeshat e mia të vogla që ndoshta nuk keni mundësinë të shkoni në një kurs baleti, me Adën dhe Aulonën do të mësoni të gjitha të kërceni dal nga dal. Dhe nëse kjo hapat e para, rubrika hapat e para është e dedikuar pak më tepër vajzave, kemi menduar që djemt t'i kënaqim me diçka tjetër edhe më të rëndësishme dhe më të çuditshme. Abracadabra. Ne kemi marrë magjistarin Kris. Magjistari Kris në këtë emision do të na zbuloj gjithçka mbi truket e magjisë. Ai jo vetëm do të na bëj magji, po do të na zbuloj edhe sekretet e saj. Miq, e di që ju kam bërë shumë kurioz, kështu që nuk dua të humbi më tepër kohë. Unë them të shkojmë më një herë në studion e Ermalit. Përshëndetje Ermal. Përshëndetje. Bashkë do mësojmë të vizatojmë. Vizatimet që do bëjmë bashkë nuk do jenë aq të vështira, po të filloni me mua do ta shikoni që ato janë të lehta, pra provoni dhe ju në shtëpi të bëni vizatimet që do bëjmë bashkë. Në fillim do fillojmë nga format e thjeshta, si rrethi, trekëndori, katërkëndori, forma që ju dini tani ti bëni. Ose do marrim pasaj dhe do fillojmë nga shkronjat, nga numrat, nga gjithë format që ne kemi më të lehtë të vizatojmë. Megjithatë mos u mërzisni se dhe format e lehta ne do mësojmë bashkë të bëjmë, pra do mësojmë si mbahet dora, si mbahet lapsi, gjithë ato që i duhen një vizatues i ri për të bërë tamam filma me karton. Mjetet që do na duhen pjesë më të madhe të kohës për të bërë vizatim do janë një laps i thjeshtë, një gomë që duhet për të fshirë lapsin. Ju mund të keni çfarë lapsi dhe çfarë gomë bëni ju, ne kemi zgjedhur këto. Një marker, në qofse keni, si punë e këti. Pra marki shërben për të bërë vijat përfundimtare, që janë më të dukshme. Dhe ngjyra, ju mund të përdorni lapsa, mund të përdorni pastele, si punë e këtyre. E ndo përdorim shkumësat, që mos harxojmë shumë kohë dhe e kemi më të lehtë të mbushim pjesë të mbaje të vizatimit me një shkumë. Në gjithë atë ju të përdorni çam doni ju. Sot, do fillojmë me një vizatim të thjeshtë, do bëjmë një frut që ju të gjithë e njini dhe keni, me siguri keni provuar të vizatoni vetë,
Sot do bëjmë provë bashkë dhe pa nga pak do shikoni se sa e letër që të bësh vizatim duke filluar që nga format të thjeshta dhe duke bërë vizatime më të komplikuar në pasaj. Në fillim do mësojmë se si bëhet rrethi. Mos harroni gjithmonë që kur e mbani lapsin mos e mbani shumë fort, pra mos e shtrëngoni dorën dhe trini mbi letër sepse është e vështirë. Lapsi mbahet lehtë, mos e shtrëngoni fort lapsin sepse dhe lodheni, po edhe viza që bëni nuk del sa. Pra mbani lapsin lirë dhe është e rëndësishme që kur vizatoni mos mbështeteni shumë fort mbi letrën, pra mos e bllokoni dorën, po mbani lirë. Gjithmonë edhe krau, edhe dora mbahet lirë dhe duke mbajtur lirë vija dalin më të lehta. Mos i shkoni gjithmonë vijës mbrapa që të jetë sa më bëni disa vije, dhe kjo do ju ndihmojë pasaj që të krijoni një formë fillestare. Pra për të bërë një rreth, mjafton që ta mbajmë dorën lirë dhe të bëjmë pa e mbështetur lapsin mbi fletore, bëjmë një formë rrethi me dorë. Pra shikoni që nuk bëhet vetëm me dorë, kështu, po bëhet me gjithë krau. Dhe avash avash krau mësohet që të bëjë rrethin dhe mbasi është mësuar që të bëjë rrethin, ju vendosni majën e lapsit mbi letër e ulni me avash. Dhe formojmë një rreth. Pra ky është rreth më i sakt, le të themi, se sa rrethi që do bënim nëse do e mbështesnim fort dorën mbi laps. Pra, nëse marrim dhe shikojmë një mol, forma pak a shumë e saj është formë rrethore, formë globi më tepër, po në letër ne do ta paraqesim si rrethore. Kjo është molla jonë. Tani, mollës tonë ne do t'i shtojmë disa forma të tjera që ta bëjmë të ngjajmë më si moll. Nëse merrni një moll në dorë dhe e shikoni, do shikoni që pjesa sipër e mollës është më e shtypur. Atëherë rrethit tonë, këtij rrethi që bëmë fillim, i bëmi të shtypur sipër. Dhe që tani kjo merr pak a shumë formën e mollës. Shikoni me kujdes tiparet e mollës, pra merrni mollën dhe shikoni me kujdes formën që ka. Ose shikoni kundër dritës, shikoni siluetën, dhe kjo ju ndihmon që vizatoni më kollaj. Ose duke e parë direkt, shikoni se çfarë forme ka molla. Pra ju mund të keni në dorë një mollë që është rrumbullake si punë e saj, por në përgjithësi molla, ndërtimi i mollës është që anët i ka pak më të futura. Atëherë le t'i fusim pak anët, duke u mbështetur gjithmonë ke rrethi që bën fillim. E fusim pak anët më brenda. Dhe anën tjetër pak. Ose bëni shumë, që duke si molle prishur. Na vash. Ja dhe molla tjetër, pjesa tjetër. Pra gjithmonë është si e fryrë, po pak e futur, jo shumë. Dhe pjesën poshtë. Pra pjesën poshtë do ta bëjmë si pjesa lartë ku është bishti, po doni mund ta vizatoni dhe bishti, që t'ju ndihmoj. Në pjesën poshtë. Pak më të futur. Kjo është forma fillestare e mollës, ta pak a shumë kjo është forma e mollës. Gjitha shumë mund t'i shtem dhe një gjethe, e gjethja nuk ka rëndësi se si është, sepse gjethja nuk ka formë fikse, kështu që mund të bëni çfarë doni ju, çfarë do që të bëni nuk del keq. E bëjm ose një gjethe nga lartë ose një gjethe nga poshtë. Që fillon nga bishti, e bëjm një gjethe. Si do që tjetë, ja. Unë bëja një formë tjilë, ju mund të bëni, mjafton që tjetë me cep në të dy anët, sepse gjethja e mollës ose shumë gjethja e shuja. Bëjm pak më futur pjesën lart. Tani mollës tonë për t'i shtuar një karakter mund t'i bëjmë dy sy. Syt nuk është e thënë që të shikoni dhe syt se si janë të bëni syra, se ne filma vizatimor po bëjmë. Kështu që bëjmë dy forma rrethore. Ja kështu. Mes mollës, pra gjithmonë mundohuni të përdorni sa më shumë fantazinë kur bëni filma vizatimor. Po mund ta bëjmë për shembull, nuk është thënë që të bëjmë të dyja njësoj, mund ta bëjmë një më të madh, një më të vogël sy. I bëjmë dhe një gojë. Gojën e bëjmë një vijë të drejtë. Dhe një vijë të lakuar poshtë.
mund ta bëjmë ose kështu, të mbyllur në fund, duke sigurisht pak e kthyer. Në fund fare bëjmë një vi për faqen, sepse ku qesh bëhet një vi. Duke faqen, kështu që ne vizatojmë edhe vijen që duket mora, thua duke qeshur. Tani, marim markej. Dhe bëjmë vijat përfundimtare, pra rreti që bëm fillim nuk bëhet ke vijat përfundimtare, vetëm pjesë e mollës dhe e bëjmë një vijë këtu. Bëjmë bishti. Qepë. Dhe bëjmë të tija qepës. Dhe bëjmë të sytë. Kanoni që më bëni sytë, bëni dhe pjesën brënda, sytë. Shurën që farë mëllë, rastën e mëllës. Kjo është mëllë ajo duke qeshur. Kaj në brënda, pjesën poshtë, të tërë, pjesa brënda, gojës. Me që i thamë karakter, Fetullë. Ta një ngjyrosim. Nga bëjmë të kuqim e të ferët. Ju mund përdojni lapsat që doni ju, ne të përdojmë shkumësat. Ta një kur ngjyrosim, mos i bini ta bëni të gjithën njësoj. Duke ngjyrosur vetëm nga një anë, pra vetëm nga pjesa që i bje e kundër që i bje drita, duke të sigur moda merë pak më tepër formë. Se gjurosim. Nësë në zedëm një fares. Këtë në gjurosim të ndër të të kuqen. Duke përde të kështu letë, pra mos i bëni shumë fort, duke përde ngjyra të letë, paka shumë me veshjen, që mund është e kuqe, nuk është e thënë që, nuk është e thënë që tjetë e gjitha e kuqe e fort. E po të duham të pjesë e që i bje drita, që mola kanë që përse, një dhe në pak. Dhe të zinë pak në derë dhe që të majhë të amë në gjyre në mollës. Në duhet dhe pak jeshile për gjethen. Duke që më sigur ka më tepër formë. Kjo ishte molla që bëm si fillim, pra mos harroni që stërviteni sa më shumë, të bëni prova sa më shumë, në mënyrë që vizatimet tuaja dalin sa më të bukura, dhe mos harroni që të provoni edhe të bëni ndryshime, pra bëni gjethe, bëni sytë ndryshën, provoni sa më shumë që të arrini atë që doni tamam ju. Kjo ishte për sot, radhës tjetër do bëni një vizatim pak më të bukur, ju bashkë. Faleminderit Erman. Ai pat pranisht të vegjël se sa e lehtë është të vizatosh një mall. Edhe unë deri fare para pak kohësh kam qenë nga ato persona që ndoshta nuk dija se si mbahej lapsi, por me këto sekrete të vogla që na zbuloi Ermali, është fare e thjeshtë të krijosh çfarë do lloj figure dhe të mendoni që ky është vetëm fillimi. Okej, tani do të shkojmë në studion e Albinës. Albina sot do të na mësojë se si të krijojmë një lojë. Nuk e di ju, po unë jam shumë kurioze dhe me zi po pres të mësoj. Shkojmë tek Albina. Përshëndetje, Albina! Përshëndetje, unë jam Albina. Sot do të mësojmë se si të ndërtoj një elik. Këtë mund të përdorim për të luetur me shokët, ose për të vendosur në vazët me lule në balkonin tonë. Është shumë e thjesht për të ndërtuar dhe shumë argëtuese. Për këtë do të na duhen këto mjete. Një fletë e thjesht, një laps me gomë,
gërshër dhe pineska. Hapi tjetër që do të bëjmë është, duhet të pastrojmë vendin e punës. I heqim mjetet dhe i vendosim që t'i kemi afër. Po fletën do t'a mbajmë. Për të krijuar elikën ne do të na duhet që të formojmë një katror. Katrori shumë i thjeshtë për të formuar. Do të marrim njëri nga cepat dhe do t'a palosim. Do t'a palosim me kujdes, t'a tendosim. Do të presim pjesën që në ngelet. E hapim fletën dhe ja ku kemi një katror. Ky është një katror i rregullt. Për të formuar 4 pjesët e elikës, 4 fletët e saj, ne do të na duhet që ta palosim edhe një herë tjetër. Hapim dhe tani do të na duhet që të shënojmë pjesët që do të presim. Do të fillojmë të ta presim nga ky cep deri këtu. Të njëjtën gjë do bëjmë dhe me cepin tjetër. Do të kujdesemi që hapësira ndërmjet qendrës edhe pjesës tjetër të jetë e njëjtë në të katërta pjesët. E shënojmë dhe pjesën tjetër. Dhe tani do ta presim. Në përdorimin e gërshërës duhet të jemi të kujdesshëm. Pasi kemi prerë të katërta pjesët, do të mendojemi për dekorin që do të bëjmë. Këtu shohim që i kemi bërë dekorin me vija, me ngjyra të ndryshme në të gjitha pjesët. Nuk kam vendosur që edhe këtë ta bëjmë në këtë mënyrë. Ju mund të krijoni sipas dëshirës dhe ngjyrat mund të zgjidhni ato vetë. Ngjyrat duhet të zgjedhin të ndryshme për secilën elik që të kombinohen me njëra tjetrën. Ju nëse doni mund të zgjidhni dekore të ndryshme për këtë, mund të bëni spirale ose vijat mund të zgjidhni të vendosni në një pozicion tjetër ose ngjyra të ndryshme. Gjithashtu do të dekorojmë edhe pjesën tjetër, pasi këto do të përthyen edhe do të duken. Pasi të kemi mbaruar të gjithë dekorin, ne do të fillojmë të mbledhim cepat. Para se të fillojmë të mbledhim cepat, duhet të marrim pineskën që t'i fiksojmë ato. Do të na duhet edhe një gomë për ta mbështetur. Marrim cepin tjetër dhe vendosim poshtë. Kjo është mbledhja që do të bëhet për të formuar elikën.
Tani, katër cepa do t'i bashkojmë në qendër. Kjo ishte Elika. Këtë tani do t'a vendosim në gomën e lapsit tuaj. Kjo ishte Elika, shpresoj t'i këtë dalë dhe juve po kaq bukur. Miru pafshim, shihemi herës tjetër. Albina, na hape pun! Albina, që më bërë? Mi ishte vegjel, a e pat se kolajt është të bësh të ndërtosh vetë me forcat e tua një Elik. Përse duhet ta blem kur mund të ndërtojmë vetë? Unë kam dëshirë ta bëj edhe me ngjyrat të tjera. Ndërkohë ju sugjeroj të njeheni me ekspertin tonë të radhës. Ai është eksperti unifestave. Ledjo, klouni Ledjo. Ndoshta dikush nga ju e njeh me emrin Klouni Coli, por emri i tij është Klouni Ledjo, eksperti i festave. Të shkojmë në studion e tij. Hej Ledjo, përshëndetje. Përshëndetje fëmijë, unë jam Ledjo, animatori juaj i festave dhe bashkë do mësojmë si bëjmë disa nga format më të bukura me tullumbaca. Besoj në përfesa ku keni qenë, të gjithë ju ka pëlqyer si të merrni forma me tullumbaca. Prandaj sot dhe në ditët e tjera në vazhdim do mësojmë si të bëjmë disa nga këto forma edhe në ambientin e shtëpisë. Prandaj si fillim, ajo çfarë do na duhet është tullumbaci, i cili mund të jetë i masive, si mund ta shikoni në prezantim, i ngjyrave apo i modeleve të ndryshme, mirëpo ky është tullumbaci më i zakonshëm që ne do të përdorim për të bërë forma të ndryshme me tullumbaca. Së bashku me prindet tuaj mund të shkoni në dyqanet e festave për të blerë edhe një pomë të tillë, pastaj do ju duhet në hapat më të mëtejshme për të bërë këto forma me tullumbaca. Si fillim, mund ta provoni edhe ta fryni me gojë, mirëpo unë kam gjithë të kohë që provoj dhe nuk arrita fry, mund ta provojmë edhe bashkë të dëshironi. Siç e thash, nuk bëhet, duhet pompa, prandaj të gjithë herës tjetër nëse nuk e keni ende një pomë të tillë midis lodrave tuaja, mund të shkoni një nga dyqanet e festave, të merrni një pomë të tillë dhe gjithçka do bëhet më e thjeshtë. Atëherë, duke pasur këtë pomë dhe një tullumbac të një madhësie të tillë, mund të fillojmë fryrjen. Fryrja është shumë e thjeshtë, mjafton që tullumbacin mos ta lëshoni nga pompa, sepse nëse e lëshojmë, ndodh kjo. Dhe nuk duam që të ndodh kjo, prandaj tullumbacin duhet që ta mbajmë në pompë. Duke mbajtur në pompë, bëjmë fryrjen në masin që dëshirojmë dhe në këtë mënyrë tullumbaci është pothuajse gati për të vazhduar me forma. Them pothuajse gati sepse në qoftë se tullumbaci nuk e lidhim, si mund ta shikoni edhe vetë, tullumbaci zhduket. Zhduket sepse nuk kishim bërë lidhjen. Prandaj për këtë arsye mos harroni duhet patjetër që ta lidhim. Ndërkohë mund të marrim një tullumbac të një ngjyre tjetër dhe do procedojmë në mënyrën se si bëhet lidhja e tullumbacit. Si që tam, duhet ta mbajmë në pompë, sepse për ndryshe tullumbaci largohet, dhe më pas ta lidhim. Mënyrën se si ju mund ta lidhni, mund ta zbuloni edhe vetë, hapas hapi duke praktikuar, duke përdorur disa tullumbaca, apo duke ripërdorur ata, mirë po unë do ju mësoj një mënyrë të thjeshtë të cilën mund ta lidhim. Atëherë me njërën nga duart, ndoshta me dorën tuaj të djathtë, mund ta mbajmë tullumbacin, pjesën fryse të tullumbacit ta tërheqim, në mënyrë që të krijojmë një hapësirë të mjaftueshme për ta rrotulluar rreth gishtit. Në momentin që kemi rrotulluar rreth gishtit, mjafton vetëm ta kalojmë midis gishtit dhe tullumbacit, duke tërhequr, në këtë mënyrë bëhet lidhja. Ta provojmë edhe një herë. Atëherë, e marrim pjesën e tullumbacit, pjesën që përdorim për të fryrë tullumbacin, e tërheqim, e kalojmë rreth gishtit dhe e fusim midis gishtit dhe tullumbacit, duke tërhequr. Jam i sigurt se me kalimin e ditëve ju do e praktikoni akoma më shumë këtë mënyrë lidhje apo mënyrën tuaj të lidhjes dhe shumë shpejt do të lidhni tullumbacat pa pikë problemi, madje edhe kështu. Atëherë, metoda tjetër që ne do përdorim edhe në episodet në vazhdim për të krijuar forma tullumbaca është shumë e thjeshtë, mjafton të bëjmë hap pas hapi topa të madhësive të ndryshme me tullumbaca dhe të lidhim bashkë. Sipas mënyrës së lidhjes, ne kemi mundësi të krijojmë forma nga më të ndryshme, kafsh, shpata, zemra, elemente të tjera, të cilat do i mësojmë në secilin nga episodet në vijim.
Prandaj, pa humbur kohë, unë them që fillojmë me një nga format më të thjeshta, atë që unë kam më për zemër, të fillojmë me një zemër. Atëherë, zemra ka këtë formë, zemra me tullumbaca. Prandaj, kjo do jetë produkti i fundit që do të bëjmë. Si fillim, mund të zgjidhni nga ngjyra e tullumbacave që ju pëlqen më tepër, mund të jetë një zemër e kuqe, mund të jetë një zemër roz, një zemër të çfarëdo lloj ngjyre, sepse zemrat janë të çfarëdo lloj ngjyre. Atëherë, unë po marr një tullumbac roz për të realizuar formën e zemrës, dhe siç tham, do marr një pompën dhe do e frym. Për të bërë formën e zemrës, duhet që tullumbacin ta frym pothuajse deri në fund, duke lënë vetëm pak hapësirë në mënyrë që ajri të zhvendoset dhe mos kemi mundësi çarjeje. Tullumbaci nëse është tullumbac cilësor dhe profesionist, atëherë nuk ka problem sepse nuk do të çahet kollaj. Pastaj vijojmë me mënyrën e lidhjes, siç e mësuam, apo siç edhe ju mund ta mësoni sipas mënyrës tuaj. Në momentin që kemi bërë lidhje të tullumbacit, tullumbaci do të fillojë të japë një formë. Mënyra më e thjeshtë për të bërë zemrën është duke kapur dy cepat e tullumbacit, ti përthyje me njëri tjetrin. Mund të përtyeni pa problem, pa frikë, e tullumbaci nuk të shkëputet nga njëri tjetri. Në këtë mënyrë, siç shikoni, kemi krijuar një rreth, dhe ky rreth është vetëm një hap më larg nga forma e një zemre, sepse mjafton vetëm ta përtyeni pak rrethin me tullumbac në këtë mënyrë dhe pothuajse kemi një zemër. Atëherë kalojmë në formën e përtimit. Jemi gati të gjithë me tullumbacin në dorë. Me dorën tuaj të majtë ose të djathtë, si ta keni më të kollajshme, gjejmë mesin e rrethit i cili mund të jetë në këtë formë. Në këtë mënyrë e marrim, e përthyej dhe pastaj fillojmë të shtrëngojmë në mënyrë të japim një formë të caktuar. Mund ta shtrëngoni, mund ta shikoni nëse dëshironi, nuk ka problem, tullumbaci nuk do çahet, pastaj edhe po çah, frymi tullumbac tjetër, nuk ka problem. Në momentin që e kemi shtrënguar, e kemi pickuar, asa ne mendojmë se është mjaftueshme, mund ta lëshojmë dhe këtu kemi një formë zemre. Mund ta lëmë në këtë pikë ose mund t'i japim një formë pak më të bukur, duke mbajtur me njërën nga duart në pjesën e bashkuar dhe pastaj me dorën tjetër, siç mund ta shikoni, ta shtypim në të dy cepat, domethënë shtyrën edhe sipër, e shtypim edhe poshtë në mënyrë për të dhënë një formë sa më të bukur. Ju pëlqen? Mua më pëlqen. Mund të shtojmë edhe një element tjetër dhe mund të bëjmë një zemër me dy qenusha. Më e bukur. Ndoshta mund të bëjmë një skeptër princeshe. Përsëri, që mund të adhurojnë një nga shoqeve apo mund ta përdorin në festat tuaja të princeshave. E kështu me radhë, mund të bëjmë dy zemra të bashkuara bashkë, forma nga më të ndryshme, mund t'i përdorni për të dekoruar dhomën tuaj, apo për të dekoruar ambientin e festave tuaja, për t'a bërë të mbushur plot me zemra, e kështu me radhë. Kjo është një nga format më të thjeshta, të cilat mund t'a përdorim bashkë. Në episodet në vijim do mësojmë forma akoma më të bukura, të cilat gjithashtu janë më të thjeshta, disa nga to ndoshta mund të jenë pak më të komplikuara, po hap asavi, mos keni merak, do mësojmë të gjitha mënyrat për të bërë një formë tullumbaca sa më thjeshtë. Së bashku të shikojmë në episodin e radhës, deri atëherë, mirupafshim. Faleminderit Ledio. A e pat miqë dashur se sa e bukur është krijosh një zemër me një tullumbac. Ndoshta vështirësia në këto hapa të para qëndron në lidhjen e tullumbacit. Prandaj unë ju sugjeroj që të kërkoni ndihmën e mamit ose të babit, derisa të siguroheni që ju jeni të aftë ta bëni vetë. Dhe tani është momenti im i preferuar. Hapat e para, baleti. A e dini se sa i lashtë është baleti, miq të dashur? Imagjinoni pak sikur Skënderbeu të ishte gjallë. Sa i madh do ishte, sa i vjetër. Baleti ka lindur pothuajse në të njëjtën kohë kur ka lindur Skënderbeu. Emri balet, fjala balet, për herë të parë është përdorur në Itali. Por akademia e parë e baletit klasik ka lindur në oborrin mbretëror të Luigi të 14. Prandaj, siç do ta vini re edhe vetë, të gjitha emërtimet e baletit janë në frëngjisht. Gjëja që më gëzon më tepër është që përveç hapave të para do të mësojmë edhe disa fjalë frëngjisht, si për shembull plie, badminton 2, me si po pres, jam shumë ekzaltuar. Le të shkojmë menjëherë të takojmë Adën dhe Aulonën. Përshëndetje Ada, përshëndetje Aulona. Përshëndetje. Un jam Ada,
dhe jam mësuese baleti prej 10 vitesh në shkollën e baletit. Dhe kjo është Aulona, është kërcimtare profesioniste prej 4 vitesh në shkollën e baletit. Baleti është një artë shumë i bukur, ku në përmjet trupit, duarve dhe mimikës në shprej anën emocionale. Baleti për të parë ka lindur në shekullin e 15 dhe më pas është zhvilluar në Francë dhe në Rusi. Termat dhe emërtimet baleti ka marrë nga gjuha franceze, si për shembull, dëmi plie, Batmatan 2, Ronde Jean, dhe shumë lëvizit të tjera që ne do t'i mësojmë në vazhdim. Sot ne do mësojmë 5 pozicionet kryesore të baletit, vendosjen e trupit dhe 3 pozicionet kryesore të duarve. Atëre, fillimisht fillojmë me pozicionin e trupit. Çfarë duhet kemi parasysh? Vithet duhet të shtrëngohen fort dhe të futen përpara, që të ketë efekt kofsha të hapet përpara. Pjesa e mbrapshme e shpinës dhe barku duhet të tërhiqen sa më lart. Të tërhiqen fort, fort të tendosen derisa mos ketë pikë. Dhe supet ulen poshtë dhe shpatullat bashkohen mbrapa. Koka është drejt dhe mjekra është pak më lart. Dhe kjo është vendosja e trupit në palet dhe ka shumë rëndësi se në çdo ushtrim që ne do të bëjmë, vendosja e trupit në fillim duhet të jetë shumë e saktë. Atëherë tani do fillojmë me pozicionet e këmbëve. Do fillojmë me pozicionin e parë dhe janë shumë të rëndësishme në balet. Çfarë duhet kemi parasysh? Femrat janë të ngjitura me njëra tjetrën dhe kishtat janë të hapura që të vijnë në një vi të drejtë. Duhet kemi parasysh të shtrim gjurin, vithet, barkun, shpinën, ne duhet t'i tendosim tërkohën kur ne bëjmë ushtrimin e baletit. Pesha nuk duhet të shkojë te gishti i madh, por duhet të ndoset e gjithë shputa e këmbës dhe të 5 gishta duhet të ndjehen në tokë. Dhe pesha duhet të jetë ke të dyja këmbët, as djathtas dhe as majtas, por duhet të ndjejmë të dy shputat e këmbës të tendosura në tokë. Ky është pozicioni i parë. Pozicioni i dytë. Dhe në pozicion të dytë, do të kemi parasysh atë që thamë në pozicionin e parë. Por, këmbët janë të hapura. Dhe ne themi, largësia në mes të dy këmbëve është sa një këmbë. Prapë, duhet të ndjejmë përsëri 5 gishtat në tokë, dhe të dyja këmbët duhet të ndosën. Të të peshojmë tek të dyja këmbët, dhe të shkojmë as djathës, as majtës thamë. Barku vithet, duhet të jenë të të ndosura. Pozicioni i tretë. Pozicioni i tretë, këmba e parë, femra e këmbës së parë vendoset në mesin e këmbës mbrapa dhe do jenë të ngjitura me njëra tjetër. Ky është pozicioni i tretë. Dhe pozicioni i tretë në balet nuk është shumë i përdorueshëm, pasi vetëm pak ushtrime mund të përdoren në pozicion të tretë. Pozicioni i katërt. Pozicioni i katërt, të dyja këmbët janë paralel me njëra tjetrën, por janë të hapura dhe largësia është përsëri sa një këmbë. Dhe duhet kemi parasysh, trupit duhet të mbajë të këto dyja këmbët peshëm, të ndosin të dyja këmbët në tokë. Nuk shkojmë as mbrapa dhe as përpara, por peshëm këto dyja. Dhe gishtat e këmbëve, siç thamë, dhe pozicion të parë, të dytë duhet të jenë të ndosura në tokë. Pozicioni i pestë. Pozicioni i pestë, të dyja këmbët janë paralel me njëra tjetërën dhe të bashkuara. Gishtat dhe femrat duhet të jenë paralel me njëra tjetërën. Atëherë thamë, këto janë 5 pozicionet e para të baletit. Tani do mësojmë 3 pozicionet kryesore të baletit. Vendosim duart. Kjo është përgatitja për të filluar pozicionet e duarve. Çfarë duhet kemi parasysh? Dy gishtat e mesit bashkohen me njëra tjetërën, bryllet, ngrihen lart. Barku, vithet, shpina janë të tendosura dhe krijojmë një lloj rrëmbullaksie me duart. Nuk i thyejmë bryllet, por i shtyjmë përpara. Ky është pozicioni përgatitor. Pozicioni i parë. Pozicioni i parë ngrihen pak lart. Çfarë duhet kemi parasysh? Duart duhet të jenë paralel me diafragmën. Bryllet duhet të jenë lart. Do të ndosim vetëm pjesën e krahut dhe pjesa e para krahut duhet të jetë shumë e butë dhe shumë e lirë. Ky është pozicioni i parë. Nuk duhet i ngrejmë as lart dhe as i ulim më poshtë se ç'duhet, por thamë paralel me diafragmën. Ky është pozicioni i parë i duart. Pozicioni i dytë është gjysmë harku i hapur.
duhet kemi parasysh, nuk duhet i qojmë shumë brapa, por duhet jemi pak më përpara. Brylet janë lart dhe pjesa e parakraut është pak më poshtë. Ky është pozicioni i dytë. Pozicioni i tretë. Duart rrumbullakosen, brylet ngrihen lart, supet ulen poshtë barku vitet, që tham. Plëmbët e duarve duhet jenë përpara fytyrës dhe nuk duhet shkojnë mbrapa. Dhe ne themi që kur të ngrim syt lart, ne duhet i shohim plëmbët e duarve. Dhe ky është pozicioni i tretë në balet. Atëherë ti provojmë të gjitha me muzikë. Fillojmë Aulona. Aulona, faleminderit dhe ju fëmijë që na ndoqët. Këto ishin 5 pozicionet kryesore të baletit, të duarve dhe vendosja e trupit. Këto mund t'i provoni edhe në shtëpi, pasi janë shumë të rëndësishme në ushtrimet e tjera në vazhdim që do mësojmë së bashku. Do shihemi herës tjetër. Faleminderit Ada, faleminderit Aulona. Okej, okay, ndoshta është më mirë ta lëm këtë pozicionin e parë se përndryshe nuk arrim dot të flasim. Ai pat miq të dashur se sa e lehtë dhe sa bukur është dhe se sa shumë gjëra të reja jemi duke mësuar. Dhe tani, siç u prezantova në fillim, siç u premtova në fillim, të gjithë djemt përpara ekranit. Është rradha e tyre të argëtohen pak më shumë se sa vajzat, sepse do të kemi këtu magjistarin Chris Brin. Ai do të na zbulojë të gjitha sekretet e iluzioneve të magjisë. Chris është amerikan, kështu që e ka më të lehtë të komunikojë në anglisht. Le të shkojmë njëherë në studion e tij dhe të zbulojmë rubrikën Sekretet e Magjisë. Hi Chris. Përshëndet. Thank you. Unë jam Chris Brin dhe jam magjistar nga Dallas, Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe do të mësoj disa truke magjike, të cilat i kam mësuar që kur isha 6 vjeç. Dhe i kam mësuar nga babai im, nga gjyshi im, gjithashtu i kam mësuar nga librat, në shkollë dhe në bibliotekë. Tani, unë kam një numër të madh trukësh për t'ua treguar, kështu që fillojmë. A jeni gati? Fillojmë me trukun e parë. Është një llastik me ngjyrë rozë, dhe do ta vendos këtë llastik rreth gishtave të mi. Kështu. Ju mund ta shikoni apo jo? Ky në fakt është një truk shumë i bukur, se ju do të mblidhni dorën kështu, mund të lëvizni dorën tjetër kështu dhe menjëherë do të shikoni që llastiku është i mbledhur te dy gishtat e tjerë. Nuk është e bukur? Do ta provojmë edhe një herë tjetër. Do përgatitim. Do të luajmë dorën tjetër lart e poshtë, mund të themi edhe abrakadabra, dhe do të shikojmë se llastiku është në gishtrinë të tjerë. Ju mund ta bëni edhe me një llastik tjetër për ta bërë ushtrimin më të vështirë. Dhe mund të vendosni llastikun tjetër në majtë të gishtave, kështu. Dhe ju mund të shikoni që llastiku tjetër e pengon llastikun e parë për të dalë nga gishtat. Do ta provojmë edhe një herë. Shikoni dorën time? Edhe e hapim. Dhe do të shikojmë që është akoma e lidhur me dy gishtat e tjerë, pavarësisht se është i bllokuar nga llastiku tjetër. A nuk është e bukur? Tani vim te truku numër 2 që ju mund të bëni me llastikët. Në fakt mua më pëlqejnë shumë. Mund të merrni një llastik si ky, e vendosni në këtë pozicion dhe opa, më falni se llastiku më fut në hund. Ju e pa të gjithë apo jo? Duket pak e rrezikshme. Doni të mësoj se si bëhen këto dy truke? Do t'ua mësoj pas pak. Mirë se erdhët. A jeni gati për të mësuar truket e llastikut në përgishta dhe atë në hund? Do t'ua tregoj unë tani. Për të bërë këtë ju duhen disa llastik të tillë. Dhe ju mund t'i vendosni në kyçet e duarve, kështu. Është një vend i mirë për t'i mbajtur dhe mund t'i mbani gjithnjë me vete.
dhe do t'jeni gjithnjë të gatshëm për të bërë këto truqe. Tani do të fillojmë. Plastikun e parë do ta vendosni këtu duke rrethuar dy gishtat. Do ta rrotulloni kështu edhe një herë. Ta përsërisim për ta kuptuar. Vendoseni kështu dhe kalojeni edhe një herë duke rrotulluar kështu. Duke e quar lastikun në fund të gishtave tuaj, e bëni trukun pak më të thjesht. Sekreti i këti truku është shumë i thjesht dhe të gjithë mund të bëjt. Do të atërisin lastikun nga ana e brëndshme. Po ju atregoj nga kjo anë. Dhe do t'i fusni të gjitha gishtat, të katër gishtat, brënda lastikut. Kështu. Të katër gishtat. Dhe gjithçka që duhet të bëni tani është të ngrini gishtat lart. Duhet të jeni të sigurt që llastiku të prek thonjt tuaj. Dhe pasi të siguroheni, filloni të drejtoni gishtat. Dhe kur të keni drejtuar plotësisht, do të shikoni që llastiku është te dy gishtat e tjerë. Tani do të bëjmë që ta kalojmë nga ana tjetër. Do të bëjmë të njëjtën gjë duke i vendosur gishtat nga brenda, kështu. Do filloj të hap gishtat me ngadalë dhe do të shikoni që llastiku do të kapet nga ana tjetër automatikisht. Në rast se e bëni shpejt, do të shikoni se llastiku duket sikur kërcen nga ana tjetër. Kështu. Në rast se marrim një llastik tjetër për ta vendosur në majtë gishtave për të treguar që e kemi mbyllur rrugën e daljes dhe nuk e bëjmë dot trukun. Në fakt, nuk është e vërtet. Tani do të shohim se si do ta bëjmë. Do të marrim llastikun, do ta vendosim te gishti i parë, pastaj do ta rrotullojmë, do ta fusim te gishti i dytë, do ta rrotullojmë përsëri, duke e futur në gishtin tjetër. Rrotullojeni përsëri dhe futeni te gishti i fundit. Kështu. Në fund të lëvizjes, ju do të keni këtë pozicion të llastikut të gishtave. Tani do të përkulni gishtat dhe do të bëni veprimin e parë. Do të shikoni që llastiku i parë do të ndryshojë pozicion pa lëvizur llastikun bllokues. Dhe mund ta bëni këtë sa herë të dëshironi. Do ta provojmë edhe një herë. 1 2 3 dhe do të kërcej këtu. Ky truk quhet kërcimi i llastikut. Dhe është shumë i thjeshtë për të bërë. Ju mund ta praktikoni këtë përpara pasyrës që të bëheni vërtet shumë të mirë. Tani do të tregoj një truk tjetër që ju mund ta bëni me llastik. Ju duhet keni 3 deri në 4 llastiqe në kyçin e dorës me të njëjtën ngjyrë. Sot ne do të përdorim llastiqe të verdhë. Është shumë e thjeshtë për ta treguar që llastiku të futet në hundën tënde. Do ta tërheqim shumë njërin nga llastiqet. Do ta kapim në këtë largësi me dy gishtat tanë. Dhe do të duket sikur e kemi llastikun ndërmjet gishtave të mëdhenj të duarve. Po e vërteta është se llastiku rrethon edhe kyçin e dorës. Në rast se e lëshoj, do të më kthehet përsëri në vend, te kyçi i dorës. Shikojeni edhe një herë. Në rast se e tërheq dhe e lëshoj, do të kthehet përsëri në kyçin e dorës, kështu. Dhe kjo pjesë e llastikut do të shkojë deri në hundën tënde. Në rast se ju kputet llastiku, mos u shqetësoni. Lëreni më njan. Merrni llastikun tjetër, hapeni mirë, në momentin e vendosjes afër hundës, do të lëshoni llastikun. Do të merrni frymë me hundë, që të duket sikur llastiku do të futet vërtet në hundë. Duhet të keni parasysh që iluzioni të jetë kaq i mirë sa të duket sikur ju e merrni llastikun nga kyçi i dorës. E tërhiqni në këtë pozicion. E kapni me dy gishta, e bëni ushtrimin nga përpara për të dukur kështu. 1 2 3 Kaq. Është shumë i thjeshtë dhe të gjithë mund ta bëjnë. Këto ishin trukët magjike që kisha përgatitur për ju këtë javë. Praktikojeni këto ushtrime përpara pasyrës dhe do të jeni të gatshëm për të shfaqur këto truke si magjistar përpara shokëve, në shkollë dhe në çdo vend tjetër. Unë quhem Chris Brin. Shpresoj të ketë pëlqyer. Ky ishte emisioni Tips. Shihemi radhën tjetër. Faleminderit Chris. Miqtë mi të vegjël, më vjen vërtet keq sepse për sot minutazhet e emisionit toni ka ardhur fundi, por nga ana tjetër jam shumë e kënaqur sepse ne sot kemi mësuar duke u argëtuar. Kjo është më e bukura e emisionit Tips. Ne mësojmë, zgjerojmë horizontin ton duke u argëtuar. E di që jeni duke menduar që tani për takimin ton të ardhshëm, por unë ju sugjeroj që nëse do doni të bëheni artist dhe ekspert të vërtet, të provoni dhe të provoni dhe të provoni gjatë gjithë kohës që nuk do të shihemi ato gjëra që ne mësuam sot.
vetëm duke provuar mund të bëheni artist dhe ekspert të vërtet. Si thoni, i rikujtojmë edhe një herë. Atëherë, sot mësuam të vizatojmë një mall. Të ndërtojmë një elik. Të krijojmë një zemër me një tullumbac. Sot mësuam 5 pozicionet bazë të baletit klasik. Mësuam numra magjik me llastiqe. Miq të dashur, e vetmja gjë që duhet të bëni është të provoni dhe të ndiqni hap pas hapi këshillat e ekspertëve tanë. Për sot mbaruam, unë ju përqafoj fort të gjithëve dhe ju pres në takimin ton të ardhshëm. Mirupafshim!